ka publikuar në tremërin e dytë për indekset e aktivitetit kryesore të sektorëve prodhues të të mira dhe materiale. Indeksi më rëndësishëm nga këto indekse është ai i volumit prodhimit dhe tregut që është një nga treguesit më të rëndësishëm të aktivitetit prodhues të kësaj sektori. Të dhëna tregon një tkurje të prodhimit në sektorin e industrisë, në industrinë nxjerrëse, në industrinë përpunuese dhe në sektorin e prodhimit të energjisë. Vetëm në dy sektor ka rritje të volumit prodhimit, konkretisht në prodhimin e furnizimit me ujë dhe në sektorin e ndërtimit. Indeksi i volumit të prodhimit në industri ka një rënje me 5% dhe në industrinë nxjerrëse me minus 9.6%. Në industrinë përpunuese me minus 3.1% rënje të aktivitetit dhe në prodhimin e energjisë elektrike në rënje shumë të lartë me minus 12.4%. Ndërsa volumi i prodhimit në ndërtim është rritur në shifrën 14.5% kundrejt tremjorit të dytë të vitit 2023 dhe furnizimi me ujë në 9.4%. Indeksi shitjeve të prodhimit tregon të njëjtën tendencë si indeksi i volumit të prodhimit. Indeksi shitjeve tregon një rënje në sektorin e industrisë në 4.2% dhe industrinë nxjerrëse në njërën theksuar në minus 9.6%. Në industrinë përpunuese, shitjet kanë rënje në 3.1% dhe në sektorin e energjisë rënja e shitjeve ka rezultuar shumë e lartë në minus 12.4%. Shitjet në furnizimin e ujit kanë rritur në 9.4 dhe në ndërtim mbi 14.5%. Rënja e volumit prodhimit, si dhe volumit të shitjeve, është reflektuar në përkeqësimin e tregusve të tregtisë së madhe. Një rënje të lartë ka regjistruar volumi i eksporteve në tremurin e dytë të vitit 2024. Eksportet kanë rënë nga 234 miliard në tremurin e dytë të vitit 2023 në 199 miliard në tremurin e dytë të vitit 2024, ose një rënje me mbi 15%. Ndërkohë që volumi i importeve ka ngelur pothuajse një dhe si rezultati kësaj ka sjellë përkeqësimin e bilancit tregtar nga një bilanc negativ në minus 204 miliard në tremurin e dytë të vitit 2023, në një bilanc negativ më të theksuar në minus 241 miliard në vitin 2024. Njëkohësisht, përqindja e ambulimit të importeve dhe eksporteve është përkeqësuar nga 54% në vitin 2023 në 45% në vitin 2024. Treguesit e volumit prodhimit dhe të shitjeve tregojnë se sektorët e prodhimit të mira materiale, jetike për ekonominë e vendit dhe punësimin, kanë treguar një recesion në tremurin e dytë të vitit 2024. Treguesit negativ të volumit prodhimit dhe të shitjeve dhe veçanërisht të industrisë nxjerrëse, përpunuese dhe energjisë kanë ndikuar drejtpërdrejt në uljen e lartë të eksporteve. Një fakt që vazhdon të jetë evident ai i varësisë pothuajse totale të ekonomisë së vendit nga sektori i ndërtimit, gjë që të rrezikojë që ndryshmërinë ekonomisë në vitet e ardhshme. Ju faleminderit.